Mirë mbrëma dashurmiq, jemi së bashku live në Report TV me emisionin Pa Gjurmë. Mbrëmjen e sotme në studio kam Angelina Prengën, e cila është në kërkim të babait të saj. Ka humbur çdo lloj kontakti në muajin nëntor të këtij viti. Mirë mbrëma Angelina. Mirë mbrëma. Do të jemi bashkë sot të dyja në këtë studio për të kërkuar rreth fatit të babait tuaj, që ka humbur çdo lloj kontakti vetëm përpara një muaji dhe s'dihet asgjë për fatin e tij. Po, patjetër. Do më japësh pak kohë televizive pasi do të prezantoj një tjetër pasaportë, një vajze që ka dhe ajo një javë që ka humbur çdo lloj kontakti dhe më pas do jemi të dyja së bashku dhe me xhaxhain tuaj dhe avokatin për trajtuar gjatë historinë e babait tuaj. Okay. Falenderoj. Brëmjen e sot me të dashur miq dua ta startoj me pasaportën televizive të një 31 vjeçare që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen e saj vetëm përpara pak ditëve. Quhet Aurora Mici, është 31 vjeç, ka humbur kontaktet më 17 dhjetor të vitit 2018 nga Greqia. Këtë denoncime kemi marrë nga kolegët tanë të shqiptarja.com ku janë referuar mediave greke për zhdukjen e 31 vjeçares shqiptare. Aurora Mici me nështetësi shqiptare nuk është parë më që prej 17 dhjetorit të këtij viti. Gjurmët e fundit të 31 vjeçares u pa në zonën e Follorinës në Greqi dhe më pas nuk dihet asgjë për fatin e saj. Ditën që u zhduk, ajo mbante veshur një xhaketë të zezë, xhinse, atlete të bardha dhe një çantë të zezë. Ajo ka një shenjë djegje në dorën e saj të djathtë. Aurora është e gjatë 1.60 cm. Flokët gjyrë gështenjë. Shqiptare jetonte në Greqi prej disa vitesh dhe ka humbur çdo lloj kontakti me familjen që prej datës 17 dhjetor të vitit 2018 nga Greqia. Jini duke e parë foton e saj në këto momente, mediat greke shkruajnë se si në nga verifikime që kanë bërë nga sistemi Teams nuk ka kaluar kufirin, nuk dihet çka ka ndodhur me jetën e kësaj të reje. Të dashurmiq, nëse keni informacione për Aurora Micin, jeni të lutur të kontaktoni në dy numra tan telefoni që ndodhen poshtë ekranit. Do të vazhdojmë në këto momente me historinë e 45 vjeçarit Medi Shehut. Kjo histori u trajtuaj gjatë në studion tonë në datën 21 dhjetor, ku bashkëshortja Lule Shehu dhe vllai Kujdesi kanë rrëfyer historinë dhe mënyrën se si u zhduk Medi Shehu në vitin 2001. Ai ka dalë nga shtëpia në 1 shtator të vitit 2001 dhe ka ikur së bashku me një mikun e tij kosovar, Argjend Berisha, drejt Prizrenit dhe që prej kësaj dite nuk dihet asgjë për fatin e këtij babai. Kujdesiu ka rrëfyer ndër të tjera se kur ka bërë kërkimet për të vllajin, Argjendi i shprehur se atë natë ai do të udhëtonte drejt Tiranës dhe me vete ka pasur një sasi parash fallco. Në studion ton kanë bërritur informacionet e para, janë dy dëshmi. Dëshmia e parë për Mediun vjen nga Serbia, ndërsa dëshmia e dytë vjen nga Malizi dhe flitet për vitin 2012. Le të ndjekim në këto momente këto dy dëshmi dhe rikthehemi në studio. Po, unë kam një informacion në të në Washington. Kërë kam po për të grafin e ti, kërë tham që një të persone kam po në Shkup, 2014, që stacioni autobusave si vjen për mishë së di, që më kënë doa për së di, edhe në parë mua të tëllë, unë jam kënë në gjithë grua në gjallë vogël, ka ndashtë në orë për Shqipëni, edhe më tha që jam taksist, po a i ishte privat, a dhe në taksist privat. Po ma shumë unë e gjatëtoj të të shtyra, ai më do krejt kopja ati. Nuk e di që a ishte zë shkallë, a ishte si mori mu, ale në fillin më prezentu si me dhe. Por, kur ja kam dhe numri një shumë këtë tem që ka dosh në shku për Greqi, më nalë në Shkop, ati ja prezentu ati Abdova. Dash, nuk jam i sigur 100%, për të fkyra krejt, në duke të tjajnë. A ishte zë shkanë në të flokë të zinëza si qume për pjesë pak. I ka e mund tjetë 1.75-1.76 me gjatësi. Nuk ishte për të adin trupi masë, më thoni mahu, adin. Ata sh nuk e di, adin. A në tha që ishte i martuëm, ele nuk ishte fminë. Po ja po është do foto që ishte të tash më dinëm vjenë kujtesa, a din? Ishte do fotografi të shmive, dhe dhe pika, janë të mija tu në fillim, a din? E më ta, josa janë të mija vlajt. E në Buzan, kur a pas Peri Stefan e në Buzan, ty mjetu mu, e të në kam punu dhe vetë, të shumë më ditë me të fikë. Jam plës të ishe sigur të në gjatë mua vetë, të kështu kam qitë një vëmë me të.
jam plotësisht i sigurt. Edhe saqë nuk komunikoj nga kodi këtu, ishin jam kanë shumë punëtor. Edhe më saqë nuk kem nuk komunikoj me as. Edhe pyetme, gjithë detet e pyetja ke fëmijë, kem gjobë lishëkë jam i tjetër, sa nuk intereson ka kam. Veç se jesh nuk komunikoj me kanë, sa nuk du me komuniku me ta. Jam plotësisht i sigurt se kam punu në 2012 me te. Aty veç i ka pas i fjesë, të gjithë janë fotografi, fotët në pasaportën që e qitë një në televizor. Ashtë krejtë veç i më kohëmë të flokë që jëtë gjatë sa aty, sa në si që ka në foto, po i kohë matë shkurtë. Po? Matë shkurtë i kohë, sa i të në, unë jam i edhe me emnin e ka pasë, përbi emnin nuk e di, veç emnin e ka pasë me di. Aje dhe sa në atë kohëm parëthonë jam 36 djeqë, e kena pyqe dhe për moshet. Nuk e, ata nuk përnohu, atë për ata nuk përnohu me fërë. Dhe një, që përthonë, 175, 180, ja nuk i kishte 180 kajtë. Në selfi Stefan Butva, të mali të zi. Jem blët të shqetikut. Emnin nuk e ka të nuk me di. Kam nejm ka, ma kishte punu shumë gjuhën nuk e dite. Për në shkoll, a kopte nej përkësesha se kam dit mirë po gjuhën malazese. Në Butva, tu ti ta kem ne, ja bo kjo Stefi Stefan, si thonë Butva, a kem të riparu. Tu hup material vore me ashtë me sa osprejat jenë alburnes e i ullëshin poshtë për me i hup në kamiona. Po po, jam gjëtë që shpesë, së më ditë një hëndë që kam të hongë rëpimet e. I dëgjuat këto dy dëshmi, por nuk e dim nëse kemi të bëjmë me di sheun apo me një person tjetër. Unë në këtë momente do të lidhem me një zotëri quhet Albert nga Shkodra, i cili ka parë emisionin sot në ritransmetim në Report TV dhe ka një informacion për 45 vjeçarin me di sheun. Mirëmbrëma Albert. Mirëmbrëma. Atëherë ne kemi folur edhe para emisionit dhe na keni treguar se keni një informacion për me di sheun. Ne dëgjojmë në këtë momente dhe besoj që dhe bashkëshortja e tij është duke na ndjekur. Po. Po, më të rëgoni. Me datën 8, qëtu në një ka taku, ne pa kërkoshim në Budva, më si më rime në Budva, pa kërkoshim me makinin, por në moment, dojnë me parë një hoteli luksos aty, në qenët Budvës, edhe, në ishte rrëthume me litarë një parking i vogull aty, edhe ishte vërani nërtimi që nërtojte, ishte një kantier në nërtimit dhe. Po me këtë gjallin në hapi këtë vend kalimin, po me parku makinin, po hapit me bële, kishte këtë që e thënë në kryu këtë që e kanë edhe tatë nërtimit. Mirë po, bo me që di që në hapin e, erën dy makina e malazese, jo, i tha, e mëllu jatë vendin e parkingut, atëherë në apyt me, prej kojeti, prej kuksit, duket se jeton Tiran, duket se tha jetojmë e shortë, bërshot e eme e pyti, ku jetan në Tiran, tët? Qfar moshe kishte kjoj zotri? Qfar moshe kishte kjoj zotri? Mu më gjësën shumë, jo me fotografi, ma shumë gjësën se jetojnë qysh 2001, mu më gjësën ma shumë me nanën edhe vlanë, si ta mësë vlajtë, i njësot e shumë. Me kujdesi unë që ka qenë në këtë studio, pra ka një njashmëri me vlajnë, jo me foton që jeni duke parë dhe në këto momente, po i e përregjia pasaportën televizive të me di sheut. Foton e nuk njashën shumë, se nuk e shumë, ku se me ka pas këtë skafon dhe në krymi fjallë kësaj nërtimit që janë, e onë i kam edhe ata fotografijat i kam që parkingun aty ku ashtë, e kjoj hoteli luksos, ashtë edhe... Po në këto fotografi, është kjoj zotri? është kjoj zotri në këto fotografi që ju dispononi? Me fotografi zdi që me tonë, kjoj vjen... Se unë e kam pa... Po? Unë e kam pa me këtë skafon dhe në kryje, ma të e vëm gjasën me vlanë. Për qëfar kohet, kur e keni parë në Budva? Para sa ditësh e keni takuar në Budva këtë zotri? Unë me 8 vjetor. Në 8 vjetor e keni takuar? E pytët për emrin? Për emrin nuk e pytme, për emrin nuk e pytme, veç se e pytme ku jetën në Tiranë. Dhe se ishte me origjin nga Kuksi? Me origjin nga Kuksi.
Alfred, unë të falenderoj për këto informacione, të lutem, lidhu me stafin dhe na mundëso këto fotografi që ti disponon nga Budva dhe shpresojmë që në këto fotografi të jetë dhe ky zotri, që dyshohet se mund të jetë me Disheu. Po tjetër. Të falenderoj, vazhdo fol me gazetare Nina, të falenderoj, Alfred. E përsërisim dhe njërë pasaportën televizive, quhet Medi Sheu, aktualisht është 45 vjeç, vendlindja fshati Nange Kukës, ka humbur çdo lloj kontakti me familjen që prej një shtatori të vitit 2001 nga Prizreni. Jeni të lutur të dashur miq, nëse keni informacione, dini të vërtetën e Medi Sheut, të kontaktoni në dy numrat tanë të telefonit, i mungon familjes prej 17 vitesh, informacionet vinë për në malin e zi. Nuk e dim nëse kemi të bëjmë me Disheun apo me një person tjetër. Alfredina Shkodra do na vënë në këtë moment në dispozicion disa foto dhe shpresojmë që t'i kemi në kohë reale dhe t'i japim në transmetim dhe nëse vërtet është Mediu apo një shqiptar tjetër nga Kuksi. Do të kaloj tani në rastin e ditës, e prezantova edhe në fillim. Do të flasim për humbjen e një babai të 8 fëmijëve, quhet Zek Prenga nga Puka. Ka humbur çdo lloj kontakti me familjen që prej 21 nëntorit të këtij viti. Ndjekim skedën dhe rikthehemi në studio me vajzën e tij. Zek Prenga rezulton i humbur që prej 21 nëntorit të këtij viti. 45 vjeçari nga Gojani i Madhi rrethi të Pukës, i martuar me Vera Prengën, është baba i 7 fëmijëve, ndërsa punonte si motorist me lëndë rrusore për të mbajtur familjen. Sot ai nuk është pranë tyre, ndërsa u zhduk pa lënë gjurmë nga fshati Krap Berish. Familja Prenga ka një histori të gjatë vështirësish ekonomike, pasi Zefi, krye familjari, her pas here mbetej edhe pa punë. Sot ai nuk gjendet pranë familjes, në kërkim të cilit është i vëllai i tij Pal Prenga. Familia nuk ka mundur të komunikoj me të ende, edhe sot, edhe pse kanë marrë informacione kontradiktore lidhur me vendodhjen e mundshme të 45 vjeçarit, pasi ai nuk ishte asnjë mjet kontakti me vete. Angelina, do jemi në kërkim të babait tuaj sot. Do përshëndesim dhe avokatin e studios Eduard Mullarajin. Mirëmbrëma avokat. Mirëmbrëma. Mirëserdhe në këtë studio. Në kërkim të një 45 vjeçari që ka humbur vetëm para një muaji, do të jemi sonte. Do vazhdoj intervistën me Angelinë, ndërkohë që ju mbani shënime dhe në fund do të dëgjojmë dhe komentin tuaj çfarë mund të ketë ndodhur me këtë 45 vjeçar. Angelina, edhe një herë mirëmbrëma. E kuptoj që keni emocione, nuk është e lehtë të vish në një studio televizive dhe të flasësh për babain. Ke humbur kontaktet me këtë. E nisim me 21 nëntorin e këtij viti. Çfarë ndodhi me babain tuaj? Sem ndjeni fare që ka ndodhur, thjesht e di që është larguar dhe nuk kanë asnjë lloj kontakti me ta se të shikojnë ose ta dim se ku mund ndodhet. Që ta sqarojmë pak dhe për teleshikuesit, ju jeni vajza e madhe. Po. Jeni 8 fëmijë, jeni vajza e madhe dhe jeni e martuar. Po, po. Ndërkohë nuk jetonit me babain tuaj dhe nuk keni informacion, keni jetuar në Greqi. Po, kam qenë në Greqi, pastaj u ktheva ku jam në moment që jam kthyer, domethënë dëgjo mami, babi, divorc, edhe a kupta? Edhe nuk ka se kishëm do një mardheni me babi në kështu edhe largim nga familia. Nëna dhe baba juaj sëllë një 8 fëmi. Po. Dhe u divorcuan në një shtator të këti viti. Po. Dhe shka që divorcit ishte? Dhunë në familje. Dhunë në familje. Dhe kjo dhunë vinte nga baba juaj. Po. Mardhënit në familje nuk ka qenë të mira? Jo. Ju jeni fëmija i pari kësaj familje, jeni vajza më e madhe. Po, do të thonë që kam edhe 7 mbas veti. Keni edhe 7 motra dhe vëllezër të tjerë. Po, po. Që aktualisht, ku ndodhen? Dy motra kam martuar, vëllezërit, mamin e kam në Francë, edhe ndë janë. Jeni gjendje të flasësh çfarë ndodhi mes nënës dhe babait tuaj. Sa vite martesë kanë patur bashkë? 26, 27, se di sigurisht. Si kanë qenë këto 27 vite martesë mes tyre? Ju sa vite keni e martuar që jeni larguar nga shtëpia juaj? Unë kam 8 vjetë. 8 vite që jeni larguar. Pa. E kujtoni fëmirin tuaj? Po, normal që po. Si ka qenë ajo? Jo e mirë. Me kejshë shkaku, me thonë që familja është ndarë, me thonë prindër janë ndarë, që asë i gjësë ka qenë mirë në familje. Babaj ka ushtruar shpesher dhunë,
ndaj nënës dhe motrave dhe vlezërve. Po, shumë mirë. Ndërkohë që dhe nëna ka bërë denoncim në polici. Po, dhënë denoncim, hyrën në burg. Shku me takuam, të njëjtë mendime kishte, domethënë, edhe e nxorëm, nuk është hera parë herë. Doli. Kur thoi kishte të njëjtin mendim, çfarë mendimi kishte baba juaj? Që nuk ndryshon, do të thotë mendim kishte gjithmonë. Pastaj doli edhe të njëjtë gjë bëri akoma dhe domethënë e nxori mamën, se mamë futi ajo e nxori vet. Kur e ka bër baba juaj burgun? Çfarë kohe ka qenë në burg? Dhe në 7-or ka qenë në burg. Pra, dhe në 7-or të vitit, të këti viti që flasim, ka qenë në burg? Po. Pasaj dole për i burgut, unë nuk kam qenë këtu ku e dalë për i burgut. Pasaj mami u largua, hiku në Francë. Unë nuk kam qenë, kam qenë në Greqi, së kur sa shumë para. Kam qenë në Greqi e erda. Angelina, të kërkoj ndjes. Para pak minutave prezantuam një pasaport televizive të Medishell dhe ka ardhur një informacion. Ju kërkoj ndjesën se do të ndërpres dhe herë të tjera pasi të gjithë janë të humbur dhe gjithë trajtojnë një lloj në këtë studio. Mirëmbrëma. Nuk e di regjia nëse e kam këtë telefonat. Mirëmbrëma. Në studio nuk e dëgjoj telefonatën. Mirëmbrëma zotri. Okej, mund ta rimerni dhe të ta kemi në këtë lidhje telefonike dhe ta dëgjojmë çfarë informacioni ka për Medisheun. Atëherë babai juaj më tha që doli nga burgu në 1 shtator të këtij viti. U rikthye në familje. U rikthye, u kthye në shtëpinë ku ishim ku ka qenë gjithë, pastaj aty vetëm vetëm ka qenë, s'ka qenë asnjë. Do të thonë ka lan fëmijët, motrat e vëllezërit kanë pasi. Nuk kanë qenë, do të thonë mami im ka ikë në Francë, me që vëllezërit, me që motrat. Pra nëna mori fëmijët, nëna juaj, motra dhe vëllezërit e tu, pa. Dhe u nis drejt Francës, pa. Ku ka kërkuar dhe azil tashmë. Po, aty është në azil. Babai juaj jeton të i vetëm. Po, pastaj vetëm. S'kishtë... Nga momenti që doli nga burgu, në 1 shtator. Po, vetëm. Në shtëpi, kështu erdhë një ditë, erdhë duke të shtëpia ime, atë ku jam martuar. Si kanë qenë marrëdhëniet e tua me babain, pas divorcit që bëri me nënën? Pra në momentin që doli nga burgu. Nuk kam pas kontakt, të thash, kam qenë në Greqi, unë kam marrë në me datë 26 shtator. Do të thënë kam marrë gati thjesht mbas një muajit, mbas të doli për burgu. Nuk kam qenë fare në Shqipëri. Ju morin telefon, çfarë komunikuat? Jo, s'kena fol fare. S'keni fol fare? Fare. Do të thënë ku kam marrë mbas 2 javë më sa kam marrë për Greqi e ka ardhur. I ditë. Të kërkoj ndjes, do të ndërpres edhe një herë. Mirëmbrëma zotri. Mirëmbrëma. Lutem regjis, nuk kam aud. Okej, mund ta marri gazetaria informacionin dhe të ma komunikoj dhe e japim live se çfarë informacioni ka për Medisheun. Të kërkoj ndjes edhe një herë. Nga 1 shtatori që baba juaj ka dalë nga burgu dhe deri momenti që humbi kontaktet me ju, ju jeni takuar ndonjëherë me babain? Po, në të targ, data 15-20, nuk e maj me në sfar data, atë kalen nga shpia ime, edhe... Ka ardhur të kjo? Po, atë rast, ka vetëm një herë, vetëm atë herë kam pas, kam pa ma. Dhe po, nuk e pra, di. Pra, nga data 15 e tora, apo 20, nuk po, kujtojë të mirë, po. Keni takuar babajnë tuaj për erë të fundit. Po. Erdi të kështpia juaj? Po. Qëndroj një natë, besoj? Jo, si është asë orë, ja. Qëfar komunikuat? Ato hi, kombinu, si është për divorcin, duke përmen mamin në kështu, gjësë kështë e përfundu me të, edhe asë gjatë tjetër. Po divorci kur ka ndodhur me sprinterve? Momentit para se me dalë për i burgët. Një muaj nuk e di si be. Para se lidhë nga burgët ka ndodhur divorci, po nëna juaj, kur ka ikur drejt Francës, mama ime së bashku me fëmijët? Data 22 shtator. 22 shtator e këti viti. Po, dhe me thonë ka nga shpia, ka lënë shpinë, ka hikë të dajë, ka një 2 javë, 3 javë të dajë, pas taj ka hikë për Francë, ka një Itali, Francë. Në këto moment jemi duke parë dhe fotot, fotot që ne keni vënë ju në dispozicion, ishën disa momente, momente kërë ju keni qënuse me babajnë tuaj. Dhe përbën një muaj i humbur, nuk dihet asgjë për fatin e babait tuaj. Çfarë mendoni se mund të ketë ndodhur babait tuaj? Së di. Po, avokat. Doja të kërkoj një pyetje
Sa është dënuar baba juaj? Sa vite? Ka bën një vite e ca. 17 muaj burg, avokat. 17 muaj. Në këto 17 muaj, sa kontakte ka pasur me familje? Thua se fare. Fare? Jo, pra, me vleze ka pas. Po, pra asnjë nga fëmijët edhe bashortja nuk i ka vajtur në burg? Vlezet kanë vajtur dy herë edhe s'kanë vajtur më, kurse mamin vetëm çështje familjare që s'ka ndonë të një gjë, ka vajtë, ndryshu ja. Gjatë kohës që ka qenë në ambjetet e riedukimit atje, çfarë ka shfaqur ose çfarë bisedash mund të ketë bërë me vlezit tuaj? Asë një gjë më rëndësi, si është njëti në gjë se nuk... Më ndonë të njëti në gjë gjithmonë, nuk ishte penduar. Penduar. Çështjen e divorcit, si e priti? S'ka reaguar ndonjë gjë, atë është ka fermuar aty dhe kaq. Do të thonë avokati është marrë me këtë gjë edhe nga pala që e paditi, pra që hapi procesi gjyqësor, ishte nëna juaj, besoj, ë? Po. Me akuzën dhunë në familje. Po. Nëna juaj ishte gjatë procesit gjyqësor? Shumë herë. Në seancat gjyqësore? Shumë herë ka qenë dhe shumë herë nuk ka qenë. Mos mundësia për të vajtur, shumë herë nuk ka qenë. Nuk ka paraqit. Avokata, ata kanë shkuar drejt divorci, zonja ka marrë fëmijët, ka iku në Francë, ka fituar tashmë dhe azil, ndërsa ish bashorti saj, Zek Prenga, rezultoni humbur që prej muaj nëntor. Jo, e kuptoj, Odeta, por duke pyetur në këto rrethana, gjykojmë që Zefi, që është larguar që para një muaj, pra që i bie këp datë 21 nëntor, po? Duke mos pasur asë një shpres dhe asë një mbështetje të gjithë fëmijet e ti dhe të bashortja që është larguar tash. Nuk e dim, vlezi dhe motrat, në momenti që mbritën në Francë, kishë kontakte me babajn? Flisni? Ja, ja, ja. Nuk kontaktonë? Ja. Pra, duke pasur humbjen e shpresave dhe aji si i vetëmuar mund të ketë gjetur një rrugë tjetër për të cilën ne duhet në ndimojt me disa informacione sa do të vogla që nga momenti që është larguar ose që nga takimi i fundit që ka pasur Zefi me një nga pjestarët e familjes ti. Të falenderoj, avokat. Angelina, kemi ardhur në fund të pjesës së parë dhe pas pak do të kemi një intervistë dhe xhaxhain tuaj, i cili do na japi më shumë detaje. I pyeta edhe pak më parë, çfarë dyshoni se mund të ketë ndodhur babai tuaj? Është larguar në mënyrë të vullnetshme, ka pasur ndonjë konflikt me dikë? Çfarë mendoni ju si vajzë? Thjesht, se kam ide, do të thonë që kontakti i fundit ka qenë duke me koshiri e kopta, kështu, duke kanë pa, do të thonë nga vendlindja pukës, që ati kanë alin, andej, e dim andej që ka shku, po se ku, që ka ndonë, nuk e dim. Dyshoni se mund të ndonë, diçka e keqe? Ai ka pasur probleme me sy, do të thonë këto kohë të fundit ka shfaq probleme me sy. Me shikimin. Se nuk shikonte. Edhe ku të di, ndoshta ndo një rrugë, në një makinë, nuk e kena ide çfarë mund të ketë ndodhur. Angelina, unë e kuptoj ti e dhunuar prej babait që fëmijë, ai ka dhunuar dhe nënën tuaj dhe motra dhe vlezrit, por sot je në këtë studio dhe e kërkon, pasi është babai jot, dhe do të dish të vërtetën çfarë ka ndodhur me të, dhe e di që e do. Ta dim ku ndodhet, ku është, si do të jetë, pa ndalim se ku ndodhet. Mbrëmjes sot, më ke një mesazh, qoftë babai tuaj, qoftë ai na ndjek, është ndoshë mirë, dhe ka zgjedhur rrugën e tij që mos kontaktoj më me ju. Do ta mund të jetë kjo. Ka ta dim se ku ndodhet, kaq, nuk ku të jetë, çfarë mund të ketë bë, nuk ka të jetë. Rëndsi ka që ta dim që ku është, ku ndodhet. Kjo është rëndsi, kjo është gjitha që dojmë ne. Dhe urojmë të marrim mbrëmjen e sotë informacione dhe të zbulojmë të vërtetën. Pas pak do të kemë xhaxhin tuaj. Të falenderoj që të kisha në këtë studio. Të dashur miq, ndjekim pak publicitet dhe rikthehemi sërish në studio.